Për 10 ditë, ekipët e imunizimit në viti dhan 400 doza të vaksinës anti-Covid. Kësisoj të premten ata shpenzuan të gjitha sasit e pranuara si komun, gjë që bëre që në vikend të ndërprejnë këtë proces. Interesimi ka qenë shumë i madh. Edhe vazhdan të jetë, sidomos me personat me smundje kronike, mirë po përshkak që kemi një urdhëresë nga Ministria Shëndetësisë të zbatojmë moshën që është e caktuar nga Ministria, ne jemi detyruar t'i kthejmë ata. Me gjitha të, këso interesimi nuk është se shfaqen edhe personeli këtu shumë shëndetësor. Nga nisin e të dhe një punëtor shëndetësor, janë vaksinuar 20 punëtor shëndetësor në pranë që këmë fësë dhe 26 sektorit privat. Për Bekteshin, refuzimi kurës nga vetë Mantelbardhët është brengosëse, derisa shprehet i kënaqur me interesimin e qytetarve. E edhe më i lumtur do të ishte nëse do dispononte edhe më shumë sasi të këtij lëngu shpëtues, që në mënyrën më të shpejtë të bëhej imunizimi i masës. Tu i fillu prej moshës të shtyra, do më të prej moshës 65 tutje, edhe të smorve kronik, vitja me dozat e para, me punëtor shëndetësor, kategori tjera, dikun ofër 5.000 vaksinave do të ketë. Ndërko, atyre që ende nuk u ka ardhur radha për të vaksinuar, duan të bëjnë një gjithë të tilë sa më shpejt. Po, mërë që shjo, do të në shku atë do më zdojnë mi morë, atë janë vërës mu janë. Jo, nuk më shku në alë ende. Po, së moshën pëthojnë për 75 deri në 79, të ashtu në nuk jem moshën, jem 74 vjeqar. Kjo komun pritet që të furnizohet edhe me 200 doza shtes nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike për të vazhduar me dhënjen e tyre nga e hëna.